përshëndetje. Çfarë ka vendosur gjykata për sanitarin e spitalit Shefqet Ndroqi? Atyre, seansa është duke u zhvilluar aktualisht, Tirel Dervishi është sjell në ambientet e gjykatos, ajo fillimisht nuk pati një avokat të zgjedhur prej saj, dhe kjo bëri që gjykata të kërkonte një avokat kryesisht i cili kishte qenë i pranishëm edhe gjatë seancës, kur ajo është tentuar për të marrë në pyetje në drejtorinë e policisë së Tiranës. Në këtë moment është prokurori i çështjes i cili po paraqit të gjithë veprën penale pra për të cilën akuzohet sanitaria, ndërkohë që më pas pritet pretendimi i saj dhe i avokatës. Deri në këtë moment ajo nuk ka dhënë një shpjegim për gjithë situatën, pra duke lënë në një moment të dytë të jap sqarime. Ajo çka pritet të dalë nga ky hetim është fakti nëse sanitaria ka qenë vetme në këtë ngjarje apo ajo është një skeme mirëfillt mashtrimi, si që shprehur dhe prokuroria. Pra, pritet që ditën e sotme nëse sanitaria do të japë një shpjegim në lidhje me atë çka pretendon kallëzuesja, e cila pasi është drejtuar një emisioni investigativ ka bërë kallëzim në policinë e Tiranës. Keti, ndërkohë, nuk ka njerëz të përfshirë të tjerë apo po hetohet nga ana organeve kompetente? Atyre, nga njoftimi që ka bërë Prokuroria e Tiranës, po dhe nga kontakte që kemi patur me prokuror të çështjes, ata dyshojnë që ka dhe persona të tjerë të përfshirë. Pra nuk është e vetmja sanitaria në këtë çështje. Janë marrë të gjitha provat, të cilat me syre dhe aparate telefonik, pasi komunikimi ka qenë nëpërmjet telefoni, janë sekuestruar ditën e djeshme dhe pritet që prokuroria të zgjeroj hetimet. Nëse do vërtetohet që çështja, që kemi dhe personat të tjerë të përfshirë dhe kemi një skem të mirëfillt korupcioni, atëherë pritet që kjo dosje t'i kalojë SPAK-ut.